Ama rri me mua. Unë dejta me të, se ja vlen të rrija me të. Po se ti zvarritesh, prandaj. Jo me ty, që shkove thithe gjak, sa herë kishe mundësi. Ku, ke Egli? Po edhe ti gjithashtu, të njëjtën gjë bëre. Me Eglin, me Eglin edhe ti bëre të njëjtën gjë. Dola vetëm duke përqafuar. Unë të paktën me Eglin kam qenë nga dita e parë, deri ditën e dola duke përqafuar. Ndryshe nga ti, po ty vjen inat. Po ty, ti ndenjte me Eglin, ti u shave njëherë me Eglin, mirë e mirë dhe vajte pastaj. Dhe vajte ndenjte me Eglin. Unë nuk e bëj atë gjë në këtë shtëpi. Po, i morë me radhë. Kë do marrësh tash tjetër me radhë? Se di kush më vijë, zakonisht më vijnë. Ty të vijnë? Po. Ti lëpihesh, nuk të vijnë. Ti u lëpihesh, ti u shkon. Atëherë. Të gënjen mendja se të vijnë ty. Po gabohesh. Ti u shkon. Nuk jam lëpirë. Ti u shkon. Se ty t'jam lëpirë? Duke i ke ti metodat e tua shumë mirë se si u shkon. Ty t'jam lëpirë ndonjëherë. Më ke ardhur afër, s'të kam marrë unë. Ti më ke ardhur ke unë, jo unë ke ty. Po. Ti ke ardhur ke unë. Ti ke vajtur ke të gjithë. Ti ke vajt ke Laerti, siç vazhdon po shkon, dhe ike, dhe ti, dhe ti sigurisht që ke vajt edhe ke Egli. Dhe vajte ti ke Egli, vajte ti ke Rozana, nuk të erdhi njeri ty Danja. Mos ja bë vetes me sy kot. Mos ja bë vetes me sy. Se realiteti ky është. Ky është realiteti, mos gënje kot. Me mua nuk je. Mos shiko kamera dhe ja bë vetes me sy. Me Valbonën. Dakor, nuk je detektive e mirë. Bëje mirë punën tënde. Nuk e dëgjova fare çfarë the se po flet Gjesti. Mos e dëgjoj, se s'më intereson ta dëgjosh ti me të drejtën. Fol me kamerat, fol.